Bicho nem podcasting, me assiste e lida. Episódio Teta Lida 3. Bicho nem teu episódio, eu estou na tua janela de Joan Paz Quintave, e te trago em realista de Saperdija, que é um especial dihem que duas e creio na pita de especial que me vim. Uroi que disse para eles que andam que consideram o ordem na Vascohen, e lutem nëpërmjet përgjigjeve, mund të mini dhe të na shkruani sërish nëse këto kanë qenë të qarta apo jo. Duke uruar dëgjim të këndshëm, miqësisht Elida. Mirë se vini në podcastin e radhës. Është në fakt videocast dhe ka marrë rast nga shumë pyetje që më kanë ardhur prej shumë nga ju miq që më shkruani, sidomos ata që më shkruani në inbox, dhe kërkojnë përgjigje dhe grumullova në fakt shumicën e pyetjeve. Dhe po mundohem t'i kthej përgjigje duke qenë që e kam më të kollaj pastaj kur dikush që më drejton një pyetje të kem mundësi që t'i kthej përgjigje dhe po të them okay, dëgjoni këtë videokastin, po e merr me radhë. Kush mund të marr pjesë në programet tona, të cilat fillojnë në fillim të çdo viti dhe fillojnë në çdo tetor? Realisht ata që marrin pjesë janë tre grupe njerëzish. Janë grupi i njerëzve dhe janë duke drejtuar pikërisht këtyre shmimeve që un kanë marr prej gjetjeve që ne kemi bërë nga në marketingu tonë. E para, janë persona cilët janë being stuck at work and life, unpleasant situation. Pra njerëzit që gjendën në një situatë të cila është e pa kënaqshme për ta, nuk është e kënaqshme, mund të jetë në punë ose dhe në jetë. E dyta, marrin pjesë persona cilët kanë frikë reale nga dështimi ose nga varfëria. Dhe treta, janë persona cilët ata që vinë, kryesisht kthehen përgjigje pse kanë ardhur, duke thënë që kanë një dëshirë për të zhvilluar dhe për të pasur një esi për para në karierë dhe në jetë, për arsye se kanë parë kolegët e tyre cilët kanë dalë nga programet tona. Pra në përgjithësi këta tre lloj personash duan të vinë të marrin programet tona. Si thash, ata që ndihen që janë ngecur në vend, qoftë në punë, qoftë në jetë, janë ata persona cilët kanë frikë nga dështimi dhe nga varfëria, dhe janë ata që kanë parë këtë gjë të kenë ndryshuar te kolegët e tyre dhe ndaj kërkojnë të vinë tek ne. Pyetja tjetër, a ka rëndësi mosha të marrësh pjesë në programet tona? Nuk ka rëndësi mosha. Unë them në përgjithësi kam synuar të kem njerëz nga 14 në 40. Por ai që kam tani mund të them me bindje janë disa njerëz që janë mbi 60. Edhe kuptoj që kanë dalë në pension dhe kanë filluar të zhvillojnë atë që ne quajmë shpesh kursi e dytë dhe mund të them që po shkëlqejnë tani dhe po shijojnë jetën më bukur nga që kanë shijuar deri tani dhe kjo duket shumë qartë në gjërat që ata bëjnë, në gjërat që ata realizojnë dhe në atë ekspertizë që japin në mënyrë të vazhdueshme në tregun e punës sot, më falni. Tjetra, a duhet të jesh në Tiranë apo duhet të jesh jashtë shtetit apo po të jesh jashtë shtetit, është pyetja a ka problem apo jo. Në fakt, që të jesh në Tiranë apo jo, kjo nuk ka lidhje sepse ne programet i kemi si online, ashtu dhe i kemi fizike. Me gjitha të adhë që kam marrë është që personat cilët kanë mundësi të nëndjekin në takime tona mujore që bëhen live trainings, që janë takime që janë in person, kanë pasur një efekt më të madh në çuarjen përpara të gjërave. Por ajo që kemi filluar të bëjmë është ka grupe të cilat sot janë në botë, me të cilat unë punoj dhe ajo që kemi bërë është për interesat përbashkëta, është që unë shkoj dhe i ndjek. Më thënë nuk është një problem se ku je. Shtjesht të duash të dalësh A nga një situatë nuk të pëlqen që ke ngjecur në vend, që mund të jetë situatë në punë, që mund të jetë në jetë, të kesh frikën nga dështimi, që do të rrosh gjithë jetën me një psikologji dështimi apo varfërie, mos duash të jesh i varfër dhe e fundit ta kesh parë të rezultatet. Prandaj ju lutem shpesh kushdo që vjen që e parë që kërkoj të lutem, ju lutem të flas me disa nga klientët tanë, miq, me anë të cilëve të vartë shikoj konkretisht si kanë ecur. Nuk është e vështirë, mund t'i gjeni nëpër videokastet e tjera, është videokasti 40, 41, 42, ku mund shikoni testimonials, që janë dëshmitë atyre që janë klientë, por ne në mënyrë vazhdueshme i drejtohemi, sidomos me këto të fundit që kanë qenë të certifikimeve të 2020, që do të fillojmë të vazhdojmë të nxjerrim. Pyetja tjetër, dhe më duket shumë e bukur kjo, kush ecën më mirë? Çunat apo gocat në zhvillimin e karrierës? Përgjigja që unë jap këtu vazhdimisht është kjo. Unë asnjëherë, dhe këtë e me bindje, nuk jam ndëshkuar në mbëhecje në karrierë për shkak se kam qenë femër. Jo, nuk kam marrë diçka sepse nuk kam qenë aftë. Kështu që unë besoj që kjo nuk ka të bëjë shumë me këtë gjë. Kaq doja të ndaja sot, janë edhe një 7 pyetje të tjera, cilat njëherë tjetër të kthejmë përgjigje.
duke uruar një fundjavë të shkëlqyer, miqësisht Elida.